Paris Hilton është më gati se kur për të bërë nën. Të martën 39 vjeçaria tha se ajo dhe partneri i saj, Carter Reum, janë në rrugë sipër sa i takon prindërimit. Hiltoni është nënshtruar procesit të fekondimit in vitro, kushtoi se i dashuri i saj, biznesmeni Reum, është treguar tepër mbështetës gjatë procesit. Sipas saj, fertilizimi in vitro ishte e vetmja mënyrë që ata të kishin binjak, saktësisht një vajzë dhe një djalë. Më tej Paris tregon se ishte mikesha e saj, Kim Kardashian, që solli në jetë dy fëmijë përmes një nëne surrogat, ajo e cila i tregoi gjithçka rreth fekondimit në fjalë. Nuk di asgjë rreth ti. Jam shumë e lumtur që më dha këtë këshill dhe më çoi tek një specialist. Tashmë Hilton e ka përfunduar procesin e marrjes së vezëve. Ishte e vështirë, por e dija që do t'ia vlente. E bëra disa herë. Faktikisht e realizova si procedurë në praninë e Reumit, një partner kaq mbështetës, më bën të ndihem si princesh gjatë gjithë kohës. Hilton e cilson Reumin si djalin e ëndrave, si dhe shprehet se është e sigurt që ai është i duhur i për të. Jam shumë emocionuar për të ndërmarrë një hap të ri dhe më në fund për të pasur një jetë të vërtetë. Unë besoj që të pasurit një familje dhe fëmijë është kuptimi i jetës. Nuk ka ndodhur si eksperiencë më parë sepse kam ndier se askush nuk e ka merituar atë lloj dashurie nga unë, por tani kam gjetur më në fund njeriun që e meriton vërtet.